Kryeministri i Kosovës për herë të parë ka përmendur demarkacionin si kusht për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Ai ka thënë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian nuk dëshirojnë të themelojnë ushtrinë në një vend që ka probleme kufitare me një shtet fqinjë. Deklarata e kryeministrit Mustafa ka ngjallur reagime të ndryshme. Kryetari i partisë më të madhe opozitare Visar Ymiri thotë se pavarësia e kushtozuar e solli shtetin me kushtozime. Shteti i kushtëzuar ka kushtëzuar që në vend të vendimarrësve që qeverisin me territorin, të kemi administrues që menaxhojnë mes tjera shkuën e zbatimit të vendimeve të të tjerve. Kështu Hashim Thaçi kërkonte që marrveshja për demarkacion të ratifikoi që dje, Isa Mustafa po e do atë të ratifikuar nesër, e Kadri Veseli mbas se pas një jave, nuk flasin për hapsirën, por për kohën, se atë e administrojnë. Për Valdet e Bajramin nga Nisma për Kosovën, Kryeministri Mustafa me këto deklarata si që i quan ajo skandaloze, po i fyen qytetarët. Ajo thot se në pamundësi për ta formuar ushtrin, ajo po jep deklarata të këti loji. Do t'i vje fundi qeverisjes Zotit Mustafa sa ma parë dhe ju jeni duke i po që në asë një moment nuk ka një të mirë që është duke jasjel kë njeri me gjithat kabinet vendi dhe qytetare. Pra ndaj, bën mirë, ashtu si shka deklaruar vetë, të dalë dhe të jepë dorheqje spoko të shpëtojnë dështa edhe fytyrën e vetë, pasi që sinqeresht deklarata e djeshit nuk është një deklarat skandalozë, kisha me thëmë për një njeri cili është në kryet të qeverisë. Edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka reaguar ndaj kësaj deklarate të kryeministrit Mustafa, duke thënë se demarkacioni si kusht për ushtrin është mashtrim ordinar. Përmes një kumtese për media, AK kërkon nga qeveria e Kosovës që të mos i ndërlidh situatat e dështuara të saj në mes të fakut ASK-s dhe demarkacionit, si gjoja kusht që këto të tri çështje të ndërlidhen mes veti. Qeveria nuk duhet të fshehë dështimet e saj, por duhet t'i ndalë mashtrimet ndaj qytetarëve të Kosovës dhe kuvendi duhet me njëherë ta themeloj ushtrinë e Kosovës para sesionit vjeshtor, e jo të përfill apetitet dhe kushtëzimet e listës serbe për fakun, thuhet në komunikatën e AK-s.